Në një letër të gjatë për ministrin e drejtësisë Petrit Vasili, drejtuese operacionit ndërkombëtar të monitorimit, Henoveva Ruiz Calavera, sqaron katër shqetësime kryesore të funksionit të kësaj strukture sipas kushtetutës së Shqipërisë, lidhur me përfshirjen e sekretarit të përgjithshëm të kryeministrisë, zotit Angela Gaci, roli i të cilit ishte i paqartë sipas ministrit të drejtësisë. Calavera thotë se kushtetuta e Shqipërisë vetëm përmend si kërkesë formale që ONM të njoftoi Këshillin e Ministrave për caktimin e vëzhguesve ndërkombëtar. Sipas Calaverës, të gjithë aktorët vendas të cilët duhet të jenë në dijenit të kësaj korrespondence, janë shënuar në letrat e dërguara. Lidhur me shqetësimin për bazën ligjore dhe marrëveshjet ndërkombëtare të veprimit të ONM, Calavera sqaron se ONM funksionon në bazë të marrëveshjes së stabilizim asociimi ndërmjet Shqipërisë dhe Bashkimit Evropian, që është në fuqi që për vitin 2009. Marrëveshjes midis Qeverisë Shqiptare dhe Komisionit Evropian në organizimin e asistencës financiare nëpërmjet instrumentit IPA, bashkëpunimit bilateral mes Shqipërisë dhe Shteteve të Bashkuara sipas marrëveshjes për kontrollin e narkotikëve dhe sundimit të ligjit, të miratuar në 10 të vitit 2016, dhe marrëveshjes administrative mes Komisionit Evropian dhe Departamentit të Shtetit, i cili parashikon vendosjen e ONM brenda kornizës së Bashkëpunimit Euroatlantik. Për sa i përket strukturës dhe funksionimit, si dhe bordit të operacionit ndërkombëtar të monitorimit, të ngritur si shqetësim nga ministrat Vasili dhe Gjosha, Calavera sqaron se ONM është strukturë e varur nga partnerët ndërkombëtar dhe nuk mund të rregullohet me ligjet shqiptare. Prandaj bordi nuk përmendet në kushtetutë. Calavera nënvizon faktin se ONM nuk ka ndërmarr dhe nuk do të ndërmarr asnjë veprim që mund të shkojë përtej mandatit që parashikon kushtetuta e Shqipërisë, por operacioni ndërkombëtar ka ekskluzivitetin të caktojë apo të heqë vëzhgues, siç parashikohet në kushtetutë. Calavera thekson gjithashtu se ky bordi është prezantuar kryeministit Rama, kryeparlamentarit Meta, sekretarit të kryeministrisë Angela Gaci dhe sekretarit së përgjithshme të kuvendit Albana Shtylla, përpara se të mbante mbledhjen e parë zyrtare të tij. Gjithsesi, për të thjeshtuar komunikimin me autoritetet shqiptare, nuk do të përmendet më fjala bord, por thjesht ONM. Sa për financimin e kësaj organizate, kjo do të bëhet nëpërmjet instrumentit të paraantarësimit IPA, nga projekti prej 10 milionë eurosh, duke nisur nga procesi vettingut.